ke këtë, më lop do të marrni për të zënë kosin. Uaj lop. Duhet të shkrim të shohim pak lopët kur të mbaroj gongu. Lop mar. Për çefin ton. Uaj, dhe ti do më ndihmosh nëse ne mund të futemi që unë ta përkëdhel për herë parë lopën. Lopën, a? Po, lopën. Për prek lopën. Po. Po, po si me ty, as kam për ta prek. E fakoj që gdhin pjellë që më shpejt. Çaja pak bishtin çofim. Jo, bishtin si atë. Çe bishtin ta shohim. Vap direkt. Nuk e bëj dot atë gjë, Dionis. Pak morën. Po se bëj dot. Po morën leshin ta. Po jo mos të ka frikë ajo, ta të merrem me keqje? Ka frikë për Zotin. Jo, s'ka frikë për Zotin, kot. Unë ju afrova dhe sapin ngriti kokën. Ajo ka për të nxjerr dy rob shesh. Hm? Ajo ka për të nxjerr dy rob. Dy rob, ë? Ja, ta ke bezdim me mishin u bishtin, s'ka lezet. Dy rob. Dy rob keq. Ja, do bëj rob me dal. Ka për të nxjerr dy rob. Rob të radezlis. A ju të në nëzirë oj lupa, oj dhija. A ju ka i thu dhijis. E, shumë frikan ato. Hmm? Shumë frikan. Në marë që kanë frikë, që shumë zhjena, që i zombi. Si jena, mo? Që i zombi. Dë bukrit e dhe jo t'jena, me thonë drejten. Goqa, o duku luqe. Po si kur unë t'ja pak bukse. Për që ato pjell, ato pjell, hane këtë për si e ndori. Alera. Ja, pjelli. Edhe që ajatë shu. Papa. Do marrë shpak buk, duha t'ja pak nga kjo, që ishte kjo? Bashgjare. Bashgjare. A që u dini emrat? Ka? A që u dini emrat atyre? Kjo është panda. Kjo është... Kakadhija, ja. Nuk pasa gjo për të rezi, nuk pjellë të sonte. Duket. Pun kod. O Dionis. Dionis. Shife. Dionis. Qa? Hëngri nga unë. Huu. Dionis. Hamër. Hamër ti, hajde këtu. Për të pëqatë lef qini. Për lefë mërë se i lef derët. Huu. Shife o Dionis se po hanga unë. Për të qeni që ka... Hajde mërë të këtu qene. Hajde më goqa. Dionis, e bona shoqe. Jepi ta, jepi. A të po bëj? A të lef pulla. Tja të qikë më shumë. E qikë më të thotë, më të njomë. Më të njomë, pra, a të po mundohë me gjithë. Balo! Balo! Qa ke mërë? Ka nërë hajdudat. Jak. Hajdudat e dhidhe. Balo! Balo është dhe qëni mirë. Mele. Balo nuk lef kërë. Balo ku lef, lef prijën. Mele. Të kam gjanë. Mele bukën. Dhe marri. Po le dele marri, pa gale të shumë atë të pjellë kjo. Nga dy herë hëngri, po sigur zdash ka më. Do pak? Be... Buk? Dionis? Sife? Sa minje? Afro me dashuri, me qësi, prekvel. Ja, tu i dhone, tu e prekvel. Bravo, tu i dhëmë bare, tu e prekvel. Kryon besin, plot. Bravo. U zimra. Fik, sashtu. U zimra. Gota. Ja, popin ujta një shumë. Ti të mene në bukës. Dhe gota buk dileve. Bravo. Bravo, gjesi, bravo. Bravo, panda, bravo, se ti e theva akullin. Edhe erdhen dhe shoqe se patën beste unë, besim. Si që duhet, din kafshët ku kam besim. Për zotin, dalë njështë e mirë, si ku. Ku kam besim, ku kam besim kafshët? E dalojnë dhe me thënë ku, ku të besojnë. Ku ka shpirë të mirë, shpirë të mirë. Për ku din gjallë të mërë? E ke shumë gabim. Po këtu smarin dhe shtiqë. Si smarin dhe shtiqë? Qeni mund të kuptojnë një. Po mirë, qeni pra, okej. Po dhe këto e ka një farë. Qa ka kjoj? Këto duhet vetëm barë. Shtiu e shtiu. Qa ke mërë qonë?
O, Simon! Qa ka më e qeni? Ej, diçka po ndodh, ha? Nuk është të rëllak e qeni. Pysi lef pulla. Bal, o, Simon! Doli Lara! Doli Lara! Tove. Doli Larushka! Si se e bukures? Të prejke Lunën. Sa e madhe është ma... është Lara e Luna. Lunën. Është shumë e bukur. Uj dhi! Simon! Hadi të prejke, a e si dhe të vërdalë në për... Ferëm. Parë zotin në pjellë. Parë zotë konë në pjellë. Të kërim punë e t'ikim. Na ke lovë me i dhi. Ja, na e drejtoj foton. Kamerën. Ka që shumë sa kena pit këta, edhe ku të bom, bëbës dhe pres grunë ka shfërt. Oh! Kur e bërim unë kokë? E bërim unë kokë. Ua, sa respekt pa... Shti kjo si rikjo? Bo. Pas ke qenë e çuditshme shumë për zotin. Ua! Se kanë plan hiq. Shti si rikjo, kjo panda, në duke se kjo është i gjithë strumullari, kjo i thot kësaj... Mos pjell, thot. Nduket si i thot Delia mos me pjell. Po pra Delia panda, kjo. Oje... Kjo është më guzimtarja. Për t'ja dhe pak bukë se afro, kanë. Afro preke, ja. Po normal që do t'a preke. Afro i barin. Oj, Delesh, shif lartë, shif po. A do ngordon për ju, për ato suratin ta të bukur. Po të latin taj të bukull. O Dionisa ngorda për të fare, Marova. Ja, hajt sop edhe. Nduket se ajo e zizat kanë ngrën fare. Shqy si e thot asaj shtyu. Shqy veci. Ija. Qa ke a për to, në? A e stresu? Na lova dhe në ti dy ti të spjell dhija shak. Simon! O Simon! O bubi, hare këto bubi. Hare, hare. Qik. Hare. Kuc. Hale, çuk. Hale, çuk. Hale, bubjane, fotumena. Hale, su i dhe i s'fole. Fole, pjele. Hale. Hale, bubi. Hajde, bubi. Hajde, bubo. What? Hale, këtëm. Kush është? Çuk. Hale, bubi. Hale, bale. Hale. Kush është marrë? Baby ka lënë ndritare. Erçeni. Hale qenu. Qenu mu. Hale. Erçeni. Hale më burë. Jo, mos e lemre në Dionis. Më të folim e të pjellë. Panda. Niko qenë ose edhe ti. Da është bukën, niko qenë. Ti më duke si e qenë, ti më duke t'je matë. Ti lidhe me qenin ti, me qanë qenë kishë ardhë. Ti je matë. Duket velja qenë. Aman, mëjsa të bukla janë gota. Gota të bukla. Uj, dhe. O Dionis. Po shifi mërë të hajnë mërë të ngorë dhe mërë. Po shifi mërë të uknaqën, o Dionis. A të bëj pytje? Që menimi ke për jetën? Jeta, është shumë e bukur kur ti din ta jetojsh. Dhe në që do bëjmë sa dalim nga këtu? Nga ferma. Pa. Kur dolim nga ferma, do fillojmë jetën aty ku e kena lënë. Ku e ke lënë ti? A di si më duke të më ferë, duke si ku jam nëndër. Në kam se zishtë. Edhe mua. Kafshet, oborri. Po shumë gjemë bukur është ta? Tupi vera, fërë gjakut, me muzikë, me shumë pjana, bukur, me si gjemi, gitarë. Duket vetë asukus që jam fare në themë, në që ku jam nëndër. Jemi gogjat privilegjum.